Cekja i Berati tregon jetën e tij në karantinë, u çam me ashure, zihemi me gruan. Aktori shumë i dashur për publikun, Sejfullah Myftari, i njohur si Cekja e Beratit, ishte në një lidhje live me emisionin Visionin Bazditës, nga shtëpia e tij. Cekja tregoi se karantinën po e kalon me bashortën dhe djalin. Aktori u ankua se konsumon për ditë ashure dhe si në çdo familje debatet nuk mungojnë. Gruaja gatuan dhe vetëm gatuan se secili nga ne ka preferencat e ti. Dua mish me fasule, dua gjë tjetër, e më the të thash. U qam duke ngrën ashure, dark më dark ashure. Po ndenje në shtëpi do zihesh. Më thoshte im shoqe, nuk u mblodhe një herë në shtëpi. Ja i thash u mblodha tani. Paradite dal një orë, vetëm në një mini lulishte që kemi afër. Kur më afrohet njëri ju them të lutem se më pret një shok në telefon, i flas nga jashtë.